diçka mbi komentimin e ajeteve 26, 27 dhe ajetit 39 të surës Ar-Rahman. Surët Ar-Rahman është surë madhështore faktikisht, sepse në këtë surë Zoti flet për mëshirën e tij, dhe në këtë surë Zoti tregon disa aspekte të mëshirës së tij mbi robët e tij. Është e qartë çdo gjë që çfarë ka surë Ar-Rahman brenda që është e lidhur me mëshirën e Zotit. Vetëm një gjë ka nevojë për të interpretuar. Në surën Ar-Rahman Zoti flet edhe për xhehenemin, dhe për dënimin dhe format e dënimit në xhehenem. Dakor, çdo gjë tjetër në surën Ar-Rahman ka lidhje me emrin Ar-Rahman. Çfarë lidhje ka? E folmja me detaje se si do të jetë ndëshkimi i jo besimtarëve në xhehenem me emrin Ar-Rahman. A mund të më japë dikush përgjigje? Sepse presupozohet në surën e Kuranit, presupozohet që çdo gjë brenda surës duhet ta lidhi ose të jetë lidhur me titullin. Kështu presupozohet në përgjithësi surja. Surat Ar-Rahman, çdo gjë në këtë sure, duke filluar nga ajetet e para derisa vjen tek 5 ose 6 ajete, flitet për xhehenemin, si do të dënohen qafirat, si do të rriqen zvarr në xhehenem, si do të digjen në xhehenem. Çfarë lidhje ka kjo? A ose a mund të ketë ndonjë lidhje? Nuk është kusht patjetër të ketë të gjetë një përgjigje, pa ka ndonjë urtësi. Allahu te mësmiri, këtu ka dy përgjigje. Përgjigja e parë që thuhet, ose përgjigja bazike që thuhet, nuk është kushti domosdoshëm që çdo detaj në një sure të ketë lidhje me titullin e surës. Nuk është kushti domosdoshëm. Pse shpërmend askund kjo? Do kjo është një përgjigje interesante, kjo quhet përgjigje dalse. Ose përgjigje e ke vërsur kur je në autostradë, atë do të dalësh. Dalje thotë aty dhe del, vazhdo rrugën. Ka dhe një përgjigje tjetër. E folmja për xhehenemin në surën Ar-Rahman, për dënimin në xhehenem, mënyrën se si do të dënohen qafirët në xhehenem, është pjesë e kujt? E mëshirës së Allahut ndaj kujt? Ndaj njerëzimit mbar. Pse? Zoti po ju tregon. Ej, kujdes, se në xhehenem ka 1, 2, 3, 4, 5. Është mëshira e Zotit, ajo që neve na ka tregu për zjarrin në xhehenemin dhe çfarë ndodh në xhehenem. Në mënyrë që njeriu ditën e Kiametit, kur dalë përpara Zotit, mos thotë o Zot, unë kujtova se xhehenemi ishte në ëmbëlsirë, ose në një lloj çokollate që hahet, ose në pije që pihet. Jo, më Zotni, jo. Aty të është treguar gjithçka për xhehenemin. Si do të jetë veshja e xhehenemit lidhe? Si do të jetë veni ku do të rinë xhehenemi lidh? Me çfarë do të mbulohen xhehenemi lidh? Çfarë do të hajnë xhehenemi lidh? Çfarë do të pinë xhehenemi lidh? Si do të ushqehen xhehenemi lidh? A do të kenë shoqëri dhe njerëz që do t'i bëjnë muhabet, apo do t'i ndihmojnë, apo do t'i ndërmjetësojnë? Çfarë do të thonë, si do të flasin? Si do të flasin me melekët? Si do të flasin me xhenetlit? Të gjitha këto janë sqaruar dhe kjo është pjesë e kujt? E mëshirës Zotit. Pra është Allahu Rahman, i gjithë mëshirshëm, ai i cili të ka treguar me detaje se çfarë ndodh në xhenem, në mënyrë që njeriu të ketë kujdes dhe truhet dhe të prit. Unë duhet punoj që të fitoj mëshirën e Zotit dhe jo dënimin e tij. Sepse nuk mund të merr të kuptim mëshira e vërtetë e Zotit nëse ne nuk do të njihshim çfarë hidhërimin e tij dhe ndëshkimin e tij. Për këtë arsye dhe Zoti më ndaj çel syt, na orienton, na këshillon dhe na paraqet se si është xhehenemi dhe çfarë pret njeriu në xhehenem, në mënyrë që njeriu të ruhet prej zjarrit të xhehenemit, të ruhet prej sebepeve që e çojnë njeriu në zjarrin e xhehenemit. Atëherë lëvim tek ajeti 26, 27. Kullu men alejha than, o jeb ka u e që u rabbike dhul gjelalu likam. Pra kjo është ajeti 26 dhe 27, cilin përbëhet pytja.
çfarëdo gjëje ose çdo gjë, gjithçka mbi tokë do të shkatërrohet, do të prishet, do të shuhet. Wayabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, ndërsa do të mbes Allahu. Ai nuk shkatërrohet, ai është i plotfuqishëm, i gjithpërhershëm, i gjithfuqishëm, absolut. Faktikisht, ajeti ka dy gjëra që duhen shpjeguar. E para, kuptimi i ajetit, me kuptimin si përkthehet ajeti, dhe e dyta, kurreh ajeti, çfarë synon ajeti. Rletrim tek pjesa e parë njëherë, thot kullu men aleha fan, çdo gjë mbi të do të prishet, do të shkatërrohet. O e bëkha vëqë urat bi këdhul gjelalu, ftyra e Zotit do të mbes përjetësisht. Ka një regull në cilësit e Zotit që përmenë në Kuran. Cilësit e Zotit që përmenë në Kuran duhet i pranojmë, ose në hadithet e pejgamberit alayhissalam, duhet i pranojmë ashtu si që kanë kuptimin e tyre të jashtëm, pa u futur në të menduar, në krahasim, në shembullim, në ngjashmëri, pa e fut logjikën të kjo pjesë. Pse? Sepse Zoti e ka prerë rrugën kësaj pune kur thotë, lej se kemi të lihi shej. Ska të ngjashëm me Zotin. Asgjë nuk është si shembulli i Zotit. Wala yuhitun bihi ilma. Njerëzit nuk mund ta perceptojnë Zotin me mendjet e tyre dhe me dijet e tyre. Kështu që ai nuk ka shembull, nuk ka të ngjashëm, nuk ka krahasim dhe mendja e njeriu nuk mund ta perceptojë dot Zotin. Atë kur flet Zoti në Kur'an thot fytyra këtu. Ajeti tjetër thot dora. Ajeti tjetër thot syu. Ajeti tjetër thot vjen. Ajeti tjetër thot mbi dhe lart arshit. Ç'a duhet bëjmë ne përballë këtyn ajeteve? I pranojmë kështu siç i ka thënë Zoti, por nuk i interpretojmë, nuk i komentojmë, nuk i bëjmë gjashmëri dhe themi e ka si kjo apo si ajo. E pranojmë siç ka thënë Zoti, edhe e mbyllim këto punën. E ka thënë Zoti? Po, mbaroi. Zbret tha Zoti qiellin e dynjasë. Okej. Okay. Kush e ka thënë këtë fjalë? Kush e ka thënë? Pejgamberi s'në. Mbaroi historia. Pra i pranojmë ajetet dhe hadithet e cilësive siç ka përmendur Zoti. Nuk i interpretojmë, nuk i komentojmë, nuk i bëjmë të uil, nuk i bëjmë të mthil, nuk i bëjmë të shpi, nuk i bëjmë pantil. Pra nuk i ngjasojmë, nuk i shëmbëllojmë, nuk i interpretojmë jashtë kuptimit gjuhës arabe. Etjere, etjere. Okej. Okay. Kuptimi i ajetit, ky ishte përkthimi. Le të bëjmë dallimin tani. Përkthimi i ajetit, çdo gjë mbi tokë do të shuhet. E fytyra e Zotit do të mbetet përgjithmonë. Ky është përkthimi. Kuptimi. Kuptimi është që çdo gjë që bëhet dhe çdo gjë që ekziston do të vijë një moment që do të shkatërrohet. Ndërsa Allahu do të mbetet një herë për gjithmonë. Mirë, pyetje. A dolëm ne nga kuptimi i ajetit? Sepse ajeti thoshte, do mbetet fytyra e Allahut. Ne çfarë thamë kur e përkthym ose kur ja dham kuptimin? Mbetet Zoti. A quhet kjo pyetje? A quhet kjo që ne kemi dalë nga teksti? Quhet që kemi dalë nga teksti. Po pse? Ne nuk e mohum cilësinë e fytyrës së Allahut. Po tham, kuptimi i ajetit është ky. Pse? Sepse nëse ne do të qëndrojmë vetëm për kthimin matematikor të ajetit, çaj bie që vetëm fytyra e Zotit të mbesi, e çdo gjë do të shkatërrohet përveç fytyrës së Allahut. Po ky është kuptimi i ajetit faktikisht.
Apo ka për qëllim Allahun? Ka për qëllim Zoti Allahun, por ka përmend një cilësi të tij. Arabt në të folurën e tyre kanë tradita shumë interesante dhe Kurani ka zbret në gjuhën arabe. Thot arabi në gjuhën e tij, pra në gjuhën letrare arabe standarde, thot: "Ja'a Muhammadun wajhuhu." Erdhi Muhamedi, fytyra e tij. Dhe ata kanë për qëllim, erdhi Muhamedi e sigurt. E qartë? Ose thonë, gja e Muhammedun a i nuhu, erdi Muhammedi, syni ti, për shfa kam përshillim me syni ti, vet a i, dora vet, si shtemi një Shqipër, Shqipërshillim, erdi Muhammedi, dora vet. Edhe kur thotë erdi Muhammedi, syri ti, nuk ka përshillim që erdi Muhammedi në vete dhe syri në vete, për ka përshillim e sigur që ka ardhë Muhammedi. Çështje çfarë? E leksikut dhe e gjuhës arabe. Edhe këtu kur thotë të të mbesë fytyra e Zotit përjetësisht, ka për qëllim Zotin. Mirë, ka përdorur një cilësi të Zotit për treguar gjithë Zotin e gjithësisë. Ose thotë Zoti për shembull në Kur'an, "Yedullahi fawqa aydihim." Dora e Zotit ishte mbi duart e tyre kur ata i dhanë besën Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Çfarë ka ajeti brenda? Dy gjëra. Një, e para, ne themi, ajeti të regon se një nga cilësit e Zotit është sa i ka dorë. Si qysh tek Allahu anë, nuk e dim, nuk e komentojmë, nuk e interpretojmë dot. As nuk mund themi kështu apo ashtu. A më kuptimi ajetit cili është? Kuptimi ajetit është fuqia e Zotit, ndihma e Zotit, suksesi i Zotit ishte me ta. Pra, e pohojmë cilësinë e Zotit dhe atributin e tij dhe jemi shumë elastik në kuptimin e ajetit. Kur ka hapësirë, po kur nuk ka hapësirë, kur nuk ka hapësirë rrim tek teksti, rrim tek kuptimi, si më thënë, tekstual i jashtëm, konteksti i jashtëm i tekstit dhe nuk futim më tutje. Për shembull, që ne e përmendim tekstin dhe nuk futemi më tutje. Për shembull, thot Zoti, "Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa." Ditën e kiametit do të vi Zoti yt dhe me lajket tufa tufa ose radh radh. Do të vi Zoti, thot Allahu. Dikush ka thënë, po në qofse themi ne do të vi Zoti, do të thotë se Zoti që ka diçka që shpërngulet. E po themi që Zoti është diçka që shpërngulet, e ngjasum Zotin me çfarë? Me trupat njerëzor, me trupat e gjallësave që shpërngulen, lëvizin. Kanë thonë, atëherë po çfarë themi? Nuk do themi do të vi Zoti ditën e kiametit, po kush do të vi? Do të vi urdhri i Zotit, fuqia e Zotit dhe madhështia e tij. Themi jo, këtu kjo s'është sendron. Po pse? Sepse këtu ti ke dal, sepse po të thush erdhi Zoti, me bo gjyqin tek njerëzit, ose për njerëzit, ku është problemi? S'ka se lë problemi, nuk ka se lë për plasë. Pra nuk ke nevoj ti thush dhe kuptimi është. Këtu do të pranosh, ashtu si ç'është, edhe thua do të vi Zoti dhe pikë. Si vjen, qysh vjen, se si do të ndodhi kjo gjë, ata e din vetëm kush, vetëm Zoti i gjithësisë, vetëm Allahu e din këtë gjë. Le të vim tani tek më tutje se sa kjo që tham. Thotë çdo gjë do të prishet dhe do të shkatërrohet. Zoti do të mbetet. Kuptimi i thellë kush është? Ai po të thotë ty, çdo gjë që është bërë për dynjan ose për hir të kësaj bote, ose për interesat e kësaj bote, ose nuk është pas për qëllim Allahu, do të shkatrohet me shkatrimin e botës, do të humbi me humbjen e gjithçkaje, e nëse e ke bo për Zotin dhe për hir të Zotit, ajo do të mbetet dhe do të shkatrohet, do ta kesh ditën e kiametit si argument dhe dëshmi. Pra jeti indirekt
i fton njerëzit për të qenë shumë të qiltër, të pastër dhe të sinqert me Allah. Pse? Se sëmbetet, pra nëse dikush e bën diçka jo për Zotin, jo për hir të Zotit, nuk mbetet, pra nuk do ta gjej ditën e kiametit. Mund të jetë lodh, mund të jetë mundu, mund të jetë raskapit, nuk është bërë për hir të Zotit, s'ka për ta gjetë. Po pse? Çfarë është bërë për Zotin do të mbetet, nuk do të shuhet. E çfarë është bërë për diçka tjetër, po jo për Zotin, ajo do të shuhet dhe do të shkatërrohet. Po mirë, nëse njëri ka bërë diçka për Zotin, po edhe për të tjerët. Ajo s'quhet më se është e Zotit. Ajo s'quhet më se është e Zotit. Po pse? Ka një parim tek Zoti që thotë: "Men eshre, men amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri, taraktuhu wa shirkahu." Çdo njeri që e bën një punë dhe në këtë punë më shoqëron dikë tjetër, unë do t'a lë këtë njeri dhe punën e ti. Që me Zotin do t'jesh shumë i pastër, do t'jesh shumë i qiltër, do t'jesh shumë i kthjellët. Kur ke punë me Zotin do t'jesh shumë transparent. Për ndryshe, nuk të qasë. Jo vetëm këtë vepër, por rezikon që të përjashtoj edhe ty, vetëm për hirtë asaj vepër që ti e ke bërë dhe ke pas për qëllim edhe dikë tjetër me Allahun Xhelel Xhelaluhu. Le të vim tek ajeti 39 i surës Ar-Rahman, që është bërë pyetja. Thot: fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Ky ajet është interesant, po mos të dihet kuptimi. Thot: atë ditë nuk do të pyeten. Atë ditë nuk do të pyeten për mëkatet e bëra as njerëzit as gjindët. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Po mirë, si tingëllon ky ajet? Tingëllon përkthim problematik. Po të përkthehet kështu. Atë ajeti duhet përkthyer me kuptim. Atë ditë nuk do të pyeten për mëkatet e bëra me kuptimin e pyetjes argumentuese. Pyetjet janë dy llojesh. Pyetjet që i lën hapësirë tjetrit për të argumentuar. Dhe pyetje që ti faktikisht je duke e dënu qoftë me pyetjen. Nga njëherë kur të pyet ai, më mirë mos të pyesi. E ke parasysh kur e ke bën ai faj? Kur e ke bën faj, më mirë mos të pyesi, sepse pyetja në vetvete është një ndëshkim. Zotët nuk do të pyeten me kuptimin, nuk do të pyeten pyetje argumentuese, pra që t'i lihet aty në hapësira për të dhënë një përgjigje e bona për këtë arsye apo për atë arsye. Nuk do të pyeten. Kuptimi i parë. Kuptimi i dytë, nuk do të pyeten pse, sepse nuk do të kenë nevojë që të pyeten, po pse toka do të dëshmojë, qielli do të dëshmojë, melajket do të dëshmojnë. Po do të vijë një moment wa nakhdimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Do të avulosim, thot, gojët në mënyrë që të flasin duart dhe këmbët e tyre. Dhe isa të vinë një moment, robi, para Zotit, ditë në kiametit, do i thotë, o Zoti im, po ku ka dëshmitar për mu? I thotë, Zoti, po dëshmon toka, dëshmon qielli, dëshmon me lajket. Thotë, o Zot, a ke thënë ti që nuk do të bësh vetëm se gjykim të drejtë? Thotë, Zoti, po. Thotë, o Zot, unë këto dëshmitar nuk i pranoj, asë njërin. Thotë, Zoti, po kush me nëndi se do tjetë dëshmitar? Thotë, flasë unë për vetën ti, me më pytë mua, Zot, e kom bo, po nuk e kom bo. Po, thotë, Zot, atëherë do të pysim ty. Ja vullos gojën edhe i sfet dot. Edhe pytë Zotit durët e ti, pytë Zotit këmbët e ti, pytë Zotit lëkurën e ti,
Wa kalu li gjulludihim, li me shahit të malejna, kalu, antakan Allahu ledhi, antaka kulle shej. Do t'ju thonë njerëzit ditë në kiametit, lëkurave të tyre, po pse dëshmuat, do thot lëkura e njerëjut, në bëri Zotit të dëshmojnë. Në bëri Zotit të dëshmojnë. Pra kuptimi i parë nuk do të ketë pyetje sqaruese ose argumentuese. Kuptimi i dytë nuk do të ketë pyetje me kuptimin nuk sepse ai po të përgjigjet do të gënjej. Siç thot Zoti diku tjetër në Kur'an, Subhanallah, o jahlifun ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Para Zotit do të betohen rreshën. Subhanallah. Si të shpëtojmë për xhenemin? Do të petohen rreth, do të gënjen, do të subhanallah. Vetëm të shpëtojmë xhenemin që kanë pa me sy. Allahu na. Komenti i tretë është dhe ky është i bukur, thot, nuk do të pyeten, po pse? I lojtarët nuk kanë nevojë më u pyet vëlla. Jo besimtarët nuk kanë nevojë më u pyet. Pyetja do tjetë për besimtarë që të jepet një hapsirë, lehtësimi. Nëse jo besimtarët nuk pyeten, seksioni i pyetje përgjigje për jo besimtarët, ditë në kiametit është i mbyllur. Po çfarë? Në xhehenëm direkt. Uhshuru alladhina kafaru wa azwajahum wa ma kanu ya'budun fahduhum fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Ringjallin, thot Zoti, ngjallën, orientojeni drejt për xhenem. S'kan ata pyetje pse e ke bëu këtë, pse e ke bëu këtë, po pse? Në momentin që njeriu ka mohu Zotin, ka mohu Islamin, i ka bëu shok Zotit, pra ka rënë në dytari, paganizëm, kufër. Ky s'ka nevojë më u pyet. Po pse? Është njësoj sikur të merresh me një dorë të djegur që është shkrumbuar komplet, edhe thosh, a ti shkul pak qimet, a dhem, a ta hek thojnë, a është djeg komplet. Njeriu që ka bëu kufër dhe ka mohu dhe ka dalë prej feje, apo nuk është futfarë në Islam, është si ajo gjëja e zezë. E gjëja e zezë nuk mund pyetet për njollat që kanë të, sepse është e zezë. A, kur dikush ka vesh një robë bardh, edhe bëhet me njoll të kuqe, apo me njoll i shil, apo të verdh, apo ku e diun, a i pyetet, ore, ku e bën e pis? Nërsa që është në zi komplesh dhe zift, a i s'pyetet. E qartë, pa, është komentu ky ajet me tre komente. Dikush mund të thotë, po mirë, ajetet i që ti citove herën e fundit thotë, wa qifuhum, innahum mas'ulun, uhshuru alladhina kafaru, wa azwajahum, wa ma kanu ya'budun, fahduhum ila siratil jahim, wa qifuhum, innahum mas'ulun. Mirë, ngjallini, ngjallën, bashkojeni bashk, thotë Zoti, bashkojeni bashk gjithë. Dhe orientojni për në xhehenem. Pastaj ta ndalojni për t'i pyet. Këtu çfarë tha? Këtu ajeti i surës Ar-Rahman. Do të pyeten apo nuk do të pyeten? Nuk do të pyeten. Këtu thotë ndalojni se do të pyeten. Cila është pyetja që do i bëhet xhehenem live? Pse ke bëu këtë? Pse ke thonë? Jo. Pyetja që do i bëhet xhehenem live kush është? Cila është pyetja tyne? A nuk e kanë ardhur argumentat? Po si ju bëhet kjo pyetje për para se të futen në xhenem? Që t'ju filloj dënimi para se më hynë në xhenem. Është e që unë thash pak më për para, kur ti ke bërë një faj, dhe je koshjent për atë që ke bërë, dhe a i të pyetë ty dhe thotë, a e ke boti? Ose pse e bone? Po në ma e bofnë atë ma bëta, në dije që e kom bonë. Në momenti që e të pyetë pse e bone, ose
nuk e dishe ti që kjo zbën, kjo pyetje në vetë vetë është fillimi i dënimit, Allahu më ruaj. Dhe nuk bëhet fjalë këtu për pyetje të detajuar. Dhe këtu në surën Rahman, çfarë tha, nuk do të pyeten për mëkatet, kurse këtu tha pyetini, bëhet fjalë për pyetjen, pse po përfundonin në xhenem. I vjen një melek, i dhujtarve, jo besimtar, para se të binë në xhenem. I thotë, po ju pse? A nuk e kanë ardhur ajetet? A nuk e kanë ardhur profetët? A nuk e kanë ardhur argumentat? Edhe këto do thonë, po në kanë ardhur, po. Si që tha Zotit në surën, El Mulk. Qëfar tha Zotit në surën El Mulk? Hatta i dha gja unha, kale lëmë khazën e toa, elem, kjo është në surën Kaf, elem jetikum, rusulum minkum, jetluna alejkum, ajatina, o ju ndhirun e kum, likae, jo mi kum hadha, a nuk kanë ardhur juve, profetët që ju kanë të rejqë vrejtjen, se një ditë të takoni Zotin, dhe ju kanë këshiduar për këtë ditë, kalu bela, do të thonë, posia, në kardë, kalu bela, o lakin, këtë dhebna, në surën e l-mulk, qërë thotë, Në surën e l-mulk thot, Kalu bela o lakin, Kulna ma nëzzel Allahu min shej. Dhe thonë, po, po, kanë ardhur. Po ne thamë, Jo mërë, se nuk ka zbrit Zoti gjë, po zjeti Zoti njëri tjetër. E të tjera, format mohimit, fejes, apo të besimit. Pra kjo është komenti i plot i ajetit. Për të fjalë për pyetje gjunahesh. Nuk do të pyeten për gjunahet e tyne. Pse? Thot një rregull, lejse ba'del kufri dhembun. S'ka gjuna më masi ke mohu Zotin. Po mohoj robi Zotin, s'pytet më pra si gjë tjetër. E ka nxi me mohimin. Çdo gjë tjetër që bën njeriu mas mohimit është shtimi një zero e mas njëshit. E mohoj Zotin, një, ka gënjy, 10, ka mashtru, 100, ka vjedh, 1000, i ka hynë hakë komshijut, shtodit 0 tjetër. Vetëm shtim, 0 është, kur njëri ka mohimin. E njëtë një gjëndodh me të uhidin, kur njëri ka të uhidin, ke të uhidin, të shkruet njëshi. Ke falë namazin, 10, agjërim, 100, ke dhonë sadaka, 1000, je në rregull me prindrit, 10000, je në rregull me komshit, 100. Çdo të mirë që bën njëri ju, është njësoj si kur i shton një zero njëshit mbas të uhidit. Dhe çdo të keqe që bën njëri ju, mbas i është jo besimtar, është si kur me i shtu një zero njëshit, nga kau tjetër, minus, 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 minus. Po mirë, po në qësë është besimtar, edhe ka botë kësia. Kësaj shifrës me 0-0-0 i hiqet nga një njësh. Pra, nëse unë me veprat e mira kam arrit ke miliardi me 0, kam gënyu, hiqet i njësh. E 1 miliard pa 1. Ke mashtru, hiqet dhe i njësh tjetër, 2. 1 miliard pa 2, e kështu me radhë. Po mirë, pyetja tjetër. Në qëse nga krau tjetër, a është jo besimtar, e ka morë minus njëshin, edhe ka shku minus 1 miliard. Mirë, po faktikisht, ka dhonë lëmosh. I shkuret 1 miliard minus 1. Nuk jam mohon Zotit. Edhe pse është jo besimtar. Po çfarë do bie ka ajo? Kur ti kera hasha Zotit, kur ti kera hasha Islamit, qa do bje ka, qa do që të bësh veprat mirë, thot Zotë Gjellë Gjellalu në Kuran, wa qadimna ila ma amilu min amelin, fe qa'alna hu hebaen, men thura. Na u paraqitën, thot veprat e jo besimtarve, fletë Zotë për vetën e ti, na u paraqitën veprat e jo besimtarve, ne i këthyem në pluhur, sepse veprat e tyre të mira, sa do që t'jenë, në momentin që janë me minus për para, s'ka nësulloj vlera.
wa me jebtëgë gërë al islami dinen, fele juqbele min hua hua fil akhirati minel khasirin, cili do që ndjek një feja po një besim përveç islamit, Allahu nuk do t'ja pranoj, dhe në botën tjetër e do t'jetë prej të humburve në një humbje të qartë.